Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian do të diskutojnë për Kosovën dhe Serbinë në takimin e sotëm në Luksemburg, ku pritet të miratohet propozimi për nisjen e negociatave për marrëveshjen e stabilizim asociimit me Kosovën dhe negociatave për antarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian. Normalizimi i dukshëm dhe i qëndrueshëm i raporteve Kosovë-Serbi ka qenë kusht për të dyja palët që të bëjnë progres drejt BE-s e për të mos e penguar njëra tjetrën. Kryeministri serb Ivica Dačić deklaroi se nuk ekziston asnjë arsye për të vonuar vendimin për datën e nisjes së negociatave për antarësimin. Ai u tha gazetarëve në Beograd se për Serbinë nuk është e pranueshme që të presë edhe 6 muaj, sepse kjo do të nënkuptonte edhe 6 muaj vështirësi në zbatimin e marrëveshjes së Brukselit. Këshilli Evropian pritet të mblidhet më 28 qershor, ndërsa diplomatët perëndimor kanë dhënë sinjale se ai do të marrë një vendim pozitiv. Shefja e diplomacisë evropiane Catherine Ashton deklaroi në ditën e parë të takimit të ministrave të jashtëm se Beogradi dhe Prishtina kanë bërë progres drejt normalizimit të marrëdhënieve dhe se së bashku me komisionerin për zgjerimin Stefan Fyle ka njoftuar shtetet anëtare të BE-s për progresin e dukshëm dhe të qëndrueshëm.